Ti ndoshta edhe i ke ni jashtë, që jam, edhe i din këtu, për kësi sane jam shumë tepër ka dalë. E di, Po. edhe unë jam ka dalë, ama unë ndoshta me ta thonë ty personalisht, mos me marrë vesh për dikujt tjetër. A ka naj sen të keqe? Jo, jo, s'ka. A o mirë. Po mirë. Që po tham këtu, na jena këtu, kuptuam krejt edhe Njerëz po tham san. S'ki, nuk jam të lyp me Po, thonë e sen. di, po ty po tham. Absolut nuk jam të lyp me më thonë sen, hiq. As jam të të thonë, thuj qështu, as ashtu, as ashtu, te din ma mirë. E ki qëto që të mrena, te din që vepron. Hiq, s'ki nevoj kur gjë me më thonë. Momentin që e një me thonë diçka për mu, ose për dikën tjetër, e thu. A Nuk ke jam pi të- shumë? Jo. Pasha zotin jo, pasha motrën tam jo. Se Jam shumë, shumë po okej. fol diçka, po më duket që ke pi shumë. A të kum thonë më të kina me fol diçka? Po, Veç për momentin që ka ndodhur për pjesa me Sarën, jem një shumë keq, edhe për që ata kum kojt mas shumë te, edhe kum thonë Lelës, nuk e di a jam të bo gabim, a m'ja thonë, a mos m'ja thonë. Se jem një shumë keq, kum thonë kur ja asoj, ja thonë që atë sen nesër më më të ma thonë edhe mu. unë a Edi je ty fol. Dytë. E, po, Ti ti që si kum thonë atë fjalë. Okej de? Po, e qysh me ta thonë fjalën nëse s'ja kum thonë as asaj. Okej de, është drejta jam. Po, okej, po ti e ke pa videon, apo? Po, e kum po. E din që mu kam përzi mu qatë san. Unë e kum rujt Okej, se de, jam po kuptu të shumë kuptoj, mirë me po to. të kuptoj, po të Edhe ma kuptoj. shumë nuk ka, unë nuk Okej, i unë po kuptoj të kuptoj. A, a të kum thonë ai sen ty personalisht? A e marrë të kum gju? Ose i kum thonë ai sen e banore? No. Absolut. Kush do që u ardhë ka fol diçka për ty, unë jam të rekë. Po që sa i Okej, din mos këta foli. tjerë? Lela e din që 3-4 ditë, 3 ditë. Para intervistës që e ka bërë mos. Mas intervistës. Sigur.